Zgjobës Begeti me vlerën 108 milion euro, Kryeministri Edi Rama duke akuzuar gjykatën ndërkombëtare Center for Settlement of Investment Disputes, kërcënoi se do nxjerrë Shqipërinë nga jurisdiksioni i kësaj gjykate. Është e kuptueshme që Babloku e bëri këtë paralajmërim populist për të shfaqur veten para shqiptarëve, sikur nuk është ai shkaktari për gjobën sa 4 buxhete vjetore që qeveria i Bashkisë së Tiranës, por është gjykata që vendosi gjobën padrejtësisht. Me mendjen që ka Edi Rama mund ta nxjerrë Shqipërinë nga kjo gjykatë ndërkombëtare ku janë antarë 160 shtete me styre SBA dhe vendet lider të BE-s, ku Shqipëria e vogël në 10 vitet e fundit është rekord me 16 çështje gjyqësore të regjistruara në proces. Edhe nëse Shqipëria do ndërpres marrëdhënien me këtë gjykatë, nuk do ndërpriten 16 çështje gjyqësore, të cilat janë për dëm shpërblim financiar mbi 100 milion euro secila. Vlera e paguar deri tani me vendime gjyqësore të arbitrazhit e gjykatës së Strasburgut ka arritur në 392 milion euro vetëm për konflikte të shkaktuara nga padrejtësit, egot dhe interesat personale të kryeministrit Edi Rama. Për shembull, për shkak të pazarit Rama Alabar në portin e Durrësit, po cënohet koncesioni i kompanisë gjermane MS Shipping and Trading me aktivitet qysh prej vitit 2014 në ngarkim shkarkimin e anijeve të terminali lindor i portit detar. Në 27 prill kompania gjermane ka depozituar akt padinë në gjykatën e arbitrazhit në Washington, ku kërkon dëm shpërblim nga shteti shqiptar, ndërsa Edi Rama vazhdon aventurën e me Alabar dhe bosët e ofshoreve në Emirate, Serbi, Turqi e Izrael që qëndrojnë pas Alabar. Babloku mund ta nxjerrë Shqipërinë nga arbitrazhi, por subjektet e qytetarët shqiptar do vazhdojnë të kërkojnë drejtësi në gjykatat e tjera ndërkombëtare, sepse nuk i pengon dot Babloku, Belinda dhe policia Çuçit, ndërsa investitorët e huaj, duke parë këtë realitet, nuk do guxojnë të vinë në Shqipëri mbasi kanë frikë prej makutërisë të çmendurisë së Bablokut dhe bandës së tij mafioze, që po plaçkit gjithçka me vendime ligje antikushtetuese e dhunshëm. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.